Bordi ekzekutiv i Bankës Botërore prej 25 anëtarësh do të votojë për kandidatin amerikan për të drejtuar Bankën Botërore, Ajay Banga, të mërkurën pas përfundimit të një interviste katërorëshe me ish-drejtorin ekzekutiv të Mastercard. Banga, 63 vjeç, pretendent i vetëm për të zëvendësuar presidentin e largim David Malpass, pritet të fitojë me një konsensus pas një ofensive trejavore me takime të njëpasnjëshme me zyrtar qeveritar, drejtues biznesi dhe grupe të shoqërisë civile në mbar botën. Nëse miratohet, Banga mund të fillojë punë në fillim të qershorit pas largimit të Malpass më 1 qershor. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden e mëroi Banga në fund të shkurtit, një ekzekutiv me origjinë indiane i cili tani është shtetas amerikan. Sipas burimeve për mediat amerikane, Banga ka lënë përshtypje të mira tek aksionerët kohët e fundit, si një krijues i vërtet i ndryshimit, i cili do të ndihmojë në përshpejtimin e reformave në Bankën Globale të Zhvillimit, e cila është nën presion për të rritur huadhënien e saj për të ndihmuar vendet në zhvillim, por edhe për adresimin e sfidave globale si ndryshimi i klimës dhe konfliktet. Sekretare thesarit e Shteteve të Bashkuara Janet Yellen tha muajin e kaluar se ajo po këmbgul që hapat e ardhshëm në evolucionin e Bankës Botërore të ndërmerren në baza të vazhdueshme, pasi bordi bankës miratoi një paket fillestare reformash në mbledhjet e saj të pranverës. Ajo tha se tërheqja më shumë kapitali privat për qëllimet e zhvillimit do të ishte një pikë kyçe e fokusit për banga nëse ai miratohet në atë post. Banka Botërore është udhëhequr nga një amerikan që nga themelimi i saj në fund të luftës së dytë botërore, ndërsa Fondi Monetar Ndërkombëtar është udhëhequr nga një europian.